Audhu billahi min e shëjtani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, rabbil alemin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi Allahut e gjma'in. Shqyra Allah të prapë këtu jemi, e hargjëm kohën pun të hajrit, në një vend ku kur do dalim dhe i kemi gjunajte, pastrume me lene Allah. Dhe kësaj nëse nuk i besojmë, kemi problem dhe i pejgamberit alisën. Hadithi ashtu është, sallallahu alaihi sallam. Dalin me gjunajt e falura nga me zlisi. Tema ishte alis tem shumë prekse, javën e kalu me kush nuk e kanë gjullet, hyu e leta në gjoje. Me dëvërtet një tem që na duhet shumë Duke nispi neve. Duke një spineve hoxalar dhe thashtë filim se harojmë ne vdekjen. Imam neve vi, të vete ka edhe bereqetin e tijaj, a ju dhe ati, njeti i pasëri ati, bën që ma te për të ndikoje kjo ders. Ka një gjallë prej Turqie është, ka qenë ateist, ma te i ta është bën bënë muslimani mirë dhe ka studiuar arabishtën dhe ta është një kajde hoqë hesapi, bënë si kur këshu thirje në Youtube. A i të regon të thot, ambjen familjar në olman, si kretë ne, musliman hesapi, që unë Përra thëmë mislimon, jo musliman, po mislimon. Në rinë as kuran, prindëve pri të në gjojë, as namazin të amsojë, as kurgja. Në thot me ato ideologi u rritëm, vesh një farluj muslimani ishim. Ama gjalli inteligent, thot, e kërkojshë hakin. E kërkojshë, sëm flenë të zemra, këshu vese hajëja, vese gjyshi, gjyshja. E në, sot fillova ma pa të hullum tëj, e në kisha një pytje shumë të rëndësishme. Se gjemat, e në ne kena qenë që ashtu, e në sot rinja hala, ma te për janë ashtu, hala së lidhin vijat e imanit në tru, së një bëjnë lidhjet, se në shpinë gjonë një shka qeter, edhe atë që në gjonë shpinë nuk e në gjonë për një e në gjonë për farë muslimanit si eshtë, në shkollë e mësonë të mamilet kundër tënë, pri ardhja për majmunit, Muhamedi e pru Islamin, Isa e pru Krishterizmin, Musa e pru Ebreizmin, adin, këto i njënë fëmija dhe i prishen ato vijat që duesh të ti vizatoje për një imant pasër, që i themin ato puzzle. Do kina lujtë si fëmija në fund, dilte një matë, një garfilt, ko edhe unë ashtu e kisha. E këti tash duhet i dale imani, nuk i del. Se ati e ndreshe, në shpej, jarëm, gjimë, sentë, e thot kisha do pytje të rëndësishme, shkova, hoqës në muhala të në gjami. Në thash, ja parashtrova një dy pytje, drejt ma këthej hoxha, se sën gjente gjevap, tha te je misionari pagujtëm, ke hi këto të në qësi shpi dini neve, në thot aty më une vuna peqatin se më pisot e tu që dhe bojmë ateist. E në alis bojt ateist, jeton një dhe të pesme djetë si ateist, po shqyqyr Allahut ka pas një shok Thot ai studionte mjeksi studionte, nuk ishte hoç. Ama çemë ranci ku o xhamat shkonte në përderse vazhdimisht, në përmeshlisë shkojte vazhdimisht e ne ka kuptua islamin edhe hap pas hapi. Çe ne dersë, ti lexojm apo? Allahu na bën nasip, inshallah do e mbarojm. ne kur do e mbarojm fund kena fitu bajgini diet madhe. Pite një jeti, sinceriteti, ma për po, tema që kalun. Sot është dersi 100 qintë me lene Allahun i Riyadu Salihinit, 100 derse Riyadu Salihin kina mbajt. Pse përmendi këtë gjalin që turk që ma pa bo ateist, thot e kisha një shok mjekësi që studionte, kur e pa se unë më komplet e hupa imanin, a ma e na i hoqë dhe përgjigjet në botën qeter. Se më vajnë kështë arsot njerëzit bojnë në hoxalar, asë janë gjendje të lezujnë dy reshta liber arabisht, kjo nuk do thot se a bo hoqë, anë se ne i thujmë hoqë, hoqë, Me laqet nuk i thujnë ati hoq. Një njeri që një liber të fiku të pimë fillim një në fund të një hoq se ka lezu, a një se ne i thujnë hoq. E kjo gjuna fi bashta ka qëllu, e ne komplete e upën i manin kisho ku i vetë, dhe ma dha një liber, tha vetë që këtë lezoj. A ju ishte tha, rriadu salihin. Unë duke e lezu rriadu salihin, në prapu bëna mislimat. Pse? Se gjemat vetë një njerë kur dhe mare, kuranin të lezoje, Në Kuran mund t'ingloj e keq ama nuk janë mesele të radhitura. Se ti s'ke jetu në vaktin e pejgamberit t'a dirë se atë ditë që ka ndodh për ka zdripaj ajet. Si pas meseleve që ka ndodh atë ditë, Allah u ka zdripë, shpalje dhe jo brenda 23 tre vjetë a kompletu. në tej kur munduesh vetë t'alezysh së njapish asë një farkuptimi, a shifë një imam nevevi për gjdo temë që bëjte, disa ajetë, disa hadithë, hajdu e në alista vizaton si duhet atë që duhet të kjesh në tru. E, do me thanë, kërë në gjojsh një imam nevevi, din ajtë të ta vizatoj e si. Edhe javën e kaluar nëse ju kujtojnë, halis i kishë marë ajeti kerimet nga Kurani, si kur në e bëjtë atë, Udhtimin si dhe e bëjmë për në mbotën kjetër, njerë që këshu vëdekja, ma pa bote e varit, ma pa qka na pret, e na jo ma pa ty ti në gjallë emocionet. Ama në kuran nuk mund të gjesh ashtu me rrath të të kalëzue këtë. Ndo shtë ajeti i parë është faqin e pest, ajeti i qeter ndo shtë a e pest qindësht. E në imam Nevevi vëviu din të tira dhit e bukur. E javën e kalu i lezum ato ajete, tash është dhe filloj me hadithet në lidhje me vdekjen që i kam bleth imam Nevevi vëviu nga pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Ajeti i funi që në dersin e kalu më s'kena pas kohë të lezujmë, Allahu ta'ala du thosë e njerëzve në botën qeter, kem le bithtum sa që ndrut në atë dynja, që për atë dynja e la e ndoshta namazin, për atë dynja e ndoshta i dhënove në anën babën, jo, e shumë gjoja qera, shumë gabime qera që kina bo. Dë përgjigje njërëzit, je o men e u bada jo. on një ditë ose gjys ditë, e asë një ditë të plot nuk në teken. Për që këtë dynja që si jemi në gjendje të amari një vendim, pisot e ti qëtë jetoj si musliman se i duhet botën qëtër, Allahu po, të i besojmë, po aj na të regonë bisedën. Allahu di thujmë në jarra bëndetëm, janë i ditë, janë i gjimës dite. E ne për qatë gjys dite tash, aj dhe kariera, aj dhe puna, ha roga, ha atë, ha këtë, i lamë obligimet kryesore për një jetë, që a gjesën dhe thujmë, një ditë dhe jetëm, a gjesën dhe jetëm pa fundë. E ne i përmendëm pak damet, e ne ato të mere që di presin njerëzit që si kanë bo vazifete e aty në këtë bot. Nuk dhe këthejmë aty, sot dhe vazhdojmë me hadithi shërifet. Me hadithi i parë, vjen nga Ibn Omeri, gjali Hazreti Omerit, radhi anhu, i cili ka qenë ndjekësi maj fort i sunnetit. E shumë precis ka qenë. A ka ardi shka, një hadith, apo një veprim nga pejgamberi, nuk ka mendu shumë. A vlen ajo sot, a nuk vlen sot, a ka logika, a s'ka e ka bërë. Sa që të regojët edinim duket edhe në këtë dërës ka kalu, bazë dekjes pejgamberit, kanë kalu vite, hazreti Abdullah i Bonomeri a bo buri math, dhe hecen me familjarët e ti në uftim shkojnë. Dhe ndalë deven me një vend, hynë në përdo kaquba, vetëm përkullet që e këshu, që puplak që i themine, rinë disa sekonda edhe vazhdo në rrugën. E në ato ta fërmi të pytën, që ka bënë e ti këshu? Sot më kujtojt kur isha fmi i vogël, ishim në uthtim, pejgamberi a.s. hyni që aty e bani urinën, njeri e dhaj, unë tash nuk në kishë ardhë urina, ama kalëshë nga vendi i njët, aty pejgamberi a.s. që ashtu u përkull, e në undu që ashtu të përkull. E që kjo ka qenë i bën omeri, rabbi E thot, isha fëmi, pejgamberi a.s. më kapi për shpatullë, dhe më tha, kum fi dunja kënë në ke garib, e u abiru se bilë. Kjo hadith ka kalu edhe më një tem, qëtër. Bëu në këtë dunja, si me qenë gurbe qarë, gurbe qarë si me qenë, ose abiru se bil, ose vetëm kalim rrugë për aty. Apo njerëzit pëse shkojnë në gurbet, pak të fitojnë diçka ma mirë, e në këtu, ta regullojnë shpinë, të blindë një dyqanë edhe ma pa këtu ta vazhdojshin jetën ashtu ishte ma para, sot vend ta alëb jam thotë hoqa besim, javën qeter së ndëvi. Thamë sakë mam janë pushim, shkojnë, janë dedë, dhe kundë, anë me dëvish, mas të dytëre jave. Jo, hoqa besim, mos dëvi. Pse? Po babën e kom Gjermani, ne i ka bo letrat, edhe ne dëshkëm. Ma para nuk ishte këshu gurbeti benën. Ta shu bozdi, kjo më nuk o gurbet, kjo më lam të mirë, a për të mejë. Do shtë asë zotin arrujt edhe mbas vjeta, në basë disa vjetë asë i minim. Allahu hajrin në adharës, dje sa dhe shkoj e këshu ama, nuk duen e të flasë se asë nuk shkon për qifa, ajo dhjet. Mirë po njeri që shkon në gurbet, për edhe e ka zemrën të vendlindja e tia, apo? e ne tash vendlindje e kemi në gjennet, nga gjennet i du lasreti ademi që ne këtu lindëm, thëmë parardhësit i kemi në gjennet, hasreti ademin. Të qatë zemra për e duhet në rria, tje se ne jemi gurbe qartu. Ose kalim ta rrugë, rrasë si kalojshim këtu. E në hoxha, jo këtë shumë mirë me një temsil e bonë, që kene uthu me autobusa shpesh, apo që këtu e kene e në përgjetë si në të, uthu me autobuset e ndalemi, apo autobuset ndalet një 10 minuta një cigara, atë pak, si temi, kërslojnë, ka shpina, se u përdrodhëm, E në mena tha, na, tra ku ma në erë të këta, për traju ju pak të knaqën, tra ju në një cigare të kalli, po e në një cigare të zënë, shkon. E në mbesish vetë aty. E në hupish atë që u deshtë atje. Edhe dynja në brish atje. Një edhe shethe me dy një në gjemat. Ne kënë ardhë këtë dy sa t'i sosim do punë, ta përgatisim gjenetin edhe që këjma gjenë gjenet. Si të harojnë a këtu, ajo, kjo, që që kalu në ajetet e javës kaluar, fëmija, pasuria, familja, ajo, kjo, dy njaja, shkon në autobusi, e në mapa, që do vjen hadith, vjen e gjeli pa pritmas. Hadithi qëtër prap nga Abdullah ibn Omeri, radi Allah o anhu, të regohet se, Rasulullah s.a.s. ka thënë, ma hakum rin muslim, lehu shej un i fihi, jebitu lejleteni illa ve wasijetu me këtu betun indehu. Thot thaë, i bën omeri, pejgamberi a.s. në ka than, një musliman, nëse ka diçka me veti, një farë pasurie, s'ka të drejt të fle rahat dy net ose tre net, tabi mos ju kapni për fjale pejgamberit, kjo ka qenë dhe me të nuk duhet të rije shumë rahat, një jo ose veç halis dy net, tre net mund të fle rahat. Dy net ose tre net, ma te për nuk duhet të fle rahat, pa e bo hazer vasijetin, testamentin. Dhe me thanë, nuk i djetë vdekja kur mund të të mbrije, ti e kje një pasuri anësh, ose kje banesa fusha send, shkruje vasjetin edhe me atë ti esh hazër, se pa prit mas në dozi vdekja, ma pa që, sa u më të copa, o bojnë motra, gjalli, hala, tezja, kërsh, ta kishe bojnë vakët, dhe ishtë tos probleme. Dhe kjo është mustahab, thot pejgamberi alisë, nuk e ke farzë, para vdekjes ta mendojsh atë, ama është mirë se edhe është përgatitje për vdekjen, para me ndonë, Allah unë abof në asipën neve, se i gjimë unë veç, <laughs> që këtë mjënë ditre papu që të shkrujmë, të me në gjikina në pasuri, ta marish letrën, kure marish atë letrë, bismillah i kur të shkrujsh sefte, të qkoj në dërmenë, se opa, atër unë e përgatit e shkam për botën tjetër. Për qatë pejgamberi nga ka sugjeru këtë të bëjmë dhe është mustahab e preferuar kjo, tu që në gjall prindit i bëje këto. Pse? Tu që në gjall këtë ndoshta ë nuk e keni dit, ama kshu është, kish mos e keni gajle se ashtu është mi let ju kur ngjon diçka si tre pak, e ne është në gjendje të thosë hoxha më e ki e gabim. <laughs> tu që në gjall njeriu. Çe tash themi unë jam gjall i kam nga 70 kusht për vjet. Kam gjallin vajzën. Një gjallë, një vajzë. Nësi e dimë, Si duhet t'ja ndajmë pasurinë? Themi kam 1000 euro, gjallit, ashtu, ok, tene? <gjali> 1000 euro nësi dhe ndajmë në tre pjesë, më në thanë, 700 euro... 750, sot, sot 700 2 fishtë. 666. Qashtu, qashtu. Qashtu. 666 euro gjali, 333 vajzës. Do me thonë, gjali duhet mare 2 fish sa, pëse shkova bëm e euro? I kom 3 dyqane, 2 dy dyqane oh, gjali, a shama, nuk u bëhe real kjo. 2 dy dyqane gjalit, 1 dyqan vajzës. Se gjali duhet mare 2 fish se vajzëa. Mirë po kjo nëse unë kom vdek, nëse jam gjallë si të du, unë e bëjat vasjetit. Dhe pejgamberi a.s. ka thënë, Mos bëjni hajde. Mos bëjni këtu pa drejtësi. Do me thanë, një dyqan e gjusë vajzës, një dyqan e gjusë gjallit. Ho po Allah të ala thot gjallit dy fish te për ajo, nëse kam vdek edhe nuk kam lanë testament. Këtë këshu adim, të adim, Për qatë be prindët ton, gjyshrit ton, ti kishin bë këto vasjetën vakët, kur një farë problemis të kishin. Do me thanë, si që ka, para se me vdek, unë e kam të drejt. Bile, bile, tabi është gjyna, është me kruh, ama mund të edhe mos u la kur gja fmive. Kejtë tja la, gjamis, me dreses. A alësë, a thotë, një të tretën pa qeter. Një të tretën mund të ndajsh ato qerat lenja pasardhësve. E ta është vasjetin, thot i bënomeri, radiallahu anhu. Prea ditë kër e dëgjova këtë nga pejgamberi a.s që be gjemat sahab, Sot, asë një natë së më ka kalu, pa e shkrujt vasijetin. Një natë e kom shkrujt, nësër me ndodhi do një pasuri qeter, mërë të prit pak, bismila, e fshish. Do me than, Ibon Omeri, radi Allahuan, hu këshu i ka marë seriosisht fjalet e pejgamberi sa oselja. E nuk i kanë gjuhë këto derë, se se, a, oh, sa bukur ka than pejgamberi, jo, unë um duhet ta bëj atë. Po mërë, ndoshtë e i kanë thanë e një ba, tajtë kanë betë, be qitë tajtë Unë di bëjtash. A vje suksesja, nuk vje, ajo është, po në Allahot, ne kemi dhe tyrë ti bëjmë këto, pejgamberi a.s. që në i mësonë. Mirë po edhe një, ta përsërisim ishte mjuste hapë kjo, nuk është obligim. Mirë. Hadithi tjetër nga Hazreti Enesi, radhi Allahu ta'ala, anhu, transmitohet se pejgamberi a.s. hatan nebiu hututan. Vizatoj do vija pejgamberi a.s dhe tha te vija e parë hadha el insanu ky është njeriu wa hadha ejeluhu te vija e dytë e boni e xhelin ku e lash ta bëj në unë sunet i pejgamberit alayhisela çe kshu e ka boni vi inshallah duket njeriu horizontalisht wa hadha ejeluhu Që kjo e dyta, e gjeli. Në me thonë, që njeri lindi, që këtu e gjelin e ka dëvdesja. Ma pa që ka thot pejga më bërë eslam, u e hadha, u e bejnë, ma, u e kedhalik, duke që ndru, këshu, dhe pak, u e hadha, ledhi, u e kharit, unë emelu Dhe kjo që ka dalë jashtë avijës, janë ëndrat e ati, njetet e ati, se një dit dhe i mbrije. E që va më pas, këndi kish lind, tash ta marim këshu. Këtu ka lind njeri ju. Këtu e ka e gjelin, a këto vijat janë aspiratat. Ha, po, ta kishim kështë i këshu të <gjum> Aspiratat, dhe mbri une dhe bëj dhe hapi dy dë dhe bëj biznis, dhe martohem, dhe kem fmi, dë kem nipën, besa Ama, thot pejgamberi alayhi salatu vesselam bile i bon edhe disa vija çe kshu wa hadhil al khutatu al sigar al aghrad çe këto vija te vogla janë problemet që i ballafaqon në këtë dynja e ne pikë ndim mund ti bëjm bon disa vija thot pejgamberi alayhi salam shpëton pe e ka vija tjetër shpëton pikësaj e ka pa jo tjetër Shpëton për e ka për jo po bile edhe mes e kap as një vit, që një cikë që, që kënë njëri me qenë. Prapë më fund të e kap vija e gjedit. E në me jetu në këtë dynja pas një smundi, pas një farë problemi, lindën në palat, <laughs> krejt mirat i kje, në atë palat të osman live, në në prindot muslimani kje tak vali, e në këtë dynja kje pas gjenet, e në botën qeter gjenet. Mirë po që kjo vija pa qeter të dvije e gjelit. Mirë po thot, o bejnë e ma hu e këdhalik, tu qëndru që këshu, i vjenë ajo vija e e gjelit. Do me thanë, tu ndeti deti pa përgatit që mund të të vija ajo vija. Për qatë, Zotin Arujt, nga një vdekje pa priqme, për hertë lutëm i ja, Rabbi, Allahumme, barik lena fil meut. O Zot, në bëjt bereqeq me vdekjen, u e fima ba'de l'meut, e në atë, në bazë në bëjtë të bereqeshme. Do me thonë, botën e varit dhe ahiretin. Mirë, e kuptu, ma po një vizatim shumë i thjeshtë. Pune e partë që djamë fmive, i shala që këtë vizatim të bëjnë. Jo, shpia, lumi, djeli, se nëse ma pa kurritën, kërkojnë vikendicën e të që është në detën e në lumë, piknikë. Bo një njerë që këtë vizatim sefte, ta shofi shalipën në dishka. <laughs> Mirë. Thot, Iban Kemal Pasha, ka pru këtu sëqari me shumë bukra, thot emel, emel i thun të në aspiratave, andrave, qëllimeve të larë këta, thot të janë medhmum, li gjemi i nasë, këto janë kryesisht të pa preferuara, për kretë njerëzë, nuk ka diçka e mirë, të bëjsh plane për bas 20 vjetë, bas 30 vjetë, se nuk i dije, do të zane vdekja. Ta bi jo këshu plane, për islam nëse bëjsh për ta formu një shtetë, për të regullu këtë rini, për të bo plane, si mund mbrim në një ditë mbledhim në shkrimi e në ti ndalim që këto koncertet degenerative me dërën të gjionat të lafe. Gjitë qesim për dini e për imani fmit, në gjitë për ahlaki e për edepi, unë e këshu ditë flasë, degenerim vijat të lafe së një gjoditi. Degenerive. Degenerive, degenerative. E, këto Njetët e t'i bëjmë, e nepse janë afa gjate, janë pozitiv. Mirë po thotë, zakonisht janë të pa preferuara. Përveç i lële ulema, përveç emelet, emel i thujnë, qëlimet e në vizionet e ulemave. Sepse, thot, ato sa me qenë të gjata, ato dhe kenë dishka pozitive. Ja dhe ketë në plan bas një 10-15 vjetët të shkruj një liber. Ja dhe ketë në plan bas 10-15 vjetët të mbri një pozit në matë naltë, të bojmë mëfti, ka dhije, ku e di qka, ku e di qka, të kemë ma shumë qasje në matë e për njerës, e në të kemë apo ma shumë në dikim. Të kur thomu në që kjo të bohet, e në të bohet. E i shala një ditë mbrim, se jo, e në kryetari i komunës tjetë dë një hoqë, e ku e di gjion ato, Ati më ati që anë no, nuk më i rezikojmë, ama, do me thanë, na u neve, musliman të mirë, pes vakët li, që kur dhe thire e zani, dhe ndalin edhe koncertin, nuk no, nga të rojt i imami, këta u të këndu, tërse ma shumë gjojt, ajo se sa fati imanit. imamit. A di shojnë be gjemat në këto ditë Në Stambon, lagjen tonë, ku isha une studime, dhe qëfar muzike, qëfar bakraqë të telefoni së në të. e egzagjëruj, asa hati së në cingrojte. <laughs> Menjer blideshin në shkryme, e tash këto që në udheqin, ashtë kanë asë dinë asë kur gjohë, ashtë kanë asë dinë, e kanë votën, miletin. Do me thanë, milletion më shumë edonat koncertin që ato, e mbajnë atë. Me mbleth më shumë në shkryme se sa, njerëz që do shkojnë në koncert, me njerë ndalin ato si ishin budalla ato për një 2-3 kuadi, çfarë kote kot njerëz që ta rrezikojnë pushtetin apo. Pa punot njerëzit se pejgamberi alayhis salam thot, "Kema te kunu ju ala alekum." i nuk e kanë fajt udhëhecit ton. "Kema te kunu ju la alekum." Si do jeni ju, ashtu do të udhëhiqeni thot pejgamberi alayhis salam. Do të "Ne lipim at." Hoxha, pse nuk rani breshër halisira sot? Nuk ra, kur ke gjë për gjë. Jo, jo, koncerti. Ha, të tunëm, për gjë. Pse sot ra gjitha i bresher, po nuk ra bash momentin kur ishte koncerti, pse ma shumë njërës e do atë. Ma pak njërës dhënë të vinë me të lisë. Ma pak njërës vinë në aksham namazi. Ma pak fmi vinë në kur anë, se sa që shkojnë atje. Edhe Allah u si doni në këtë dynja që ashtu, vaba. Si e ju, ashtu do të, u dhe hiqe Ne me u regullu. Bëjnë ilahie këndojnë, ta dini që ato të njëti. Ta bi ilahie. <laughs> ilahie me këndu asë une nuk shkoj, ta bi. Veç kuran nëse lezen, ose ders nëse më bajnë. A ma tërë të si pranë. Vonë. <laughs> Mirë. Hadithi qëtër nga Ebu Horeria, radiallahu ta'ala. Kua di, një për haditheve ma të forta Enne qal, dhe rritar që të nga vijë. Enë Rasulli Allah S.A.S. kallë, kër e lezu edhe arabisht njënë si kur të bëhet më një fuqi shpirtnore këshu. Badi rubi lë amali sebë anë. Ka dhe një rivajet qëtër, sot sitën. Sebë i vajnë shtatë, sitën i vajnë gjashtë. Nëse ju kujtojt njerë kam bajt khutbe këtu në gjamin tonë, e lezoj këtë me rivajet qëtër, amë u those nesër dhe kush hoxha ju gabi me lezon haditin. Në aty thot, bëjni ma shpejt punët e mira, sa nuk ju kanë ardhë 6 punët e këqia, këtu thot, sa nuk ju kanë ardhë 7 punët e këqia. Do me thamë, badi rubi la amal, shpejtoni në punët e mira, se banë, se ju vinë 7 punët që ma, po erdhen këto 7, ta të sëndi, bëjni punët e mira. Qka janë ato? Dhe thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, "Hel ten dhiru ne? A jeni tu e prit illa faqran munsiyan?" A jeni tu e prit një fukara lëk, që du të shojë të harojni edhe Allahun, e në ibadetin, e në Kur'anin, e në pejgamberin, Allahun arrujt. Do me thanë, kje pasuri, qka presisht të dhvje fukara lëki, me atë pasurin, si të bësh se vape? Dë japish zeqat, sadak, me dreses dindimojsh, gjamis dindimojsh. Në ndë thomë gjami, unë shkollë së në themë, se unë piktu habuk. Arsim tari le thosë shkollë. Kur do thom edhe unë e piktu shkoll, atër mbetet medresja me dresja me gjasht në zanës viti i parë. Ju lutë. Ne duhet të abim se cili reklamën e vete. Unë do thom, ju muslimant me drese një moni. Pse? Në medrese nuk thot asni profesor, pse mu vonoven në gjuma o oh, shkon në Afganistan? Këtë mu ma ka tha në i shkollës, e ta si të mu në shkon dhimo i shkoqoj e pare të zeqatit ati. Këto nuk folen gjemat, veç unë budal i flasë. Amani, thot pejgamberi Alisan, dirësa nuk u thunë budal, nuk e keni arrit imanin deris t'i duhet në pjekuri. Tamam, unë dhe jem ai budalla i parë. Nëse duhet i vetëm i dhejmë që t'i foli këto. Mbas kujt, mbas të rgjyshërve tonë, që e dini si i kanë pas mendimet për të shkolla. E në unë i kam njëci ato, me lehen Allah. Se unë e kam qenë në ato shkolla. E në unë së në thëmë, pare në tanë dhe halal 100%, të shojë dhe kundë ku, me ato pare mapa, të ma të gjallin në Shqipnijën e drogiret gjallie ma Si 90% që gjeneratës tonë që u drogirë. Këto e në realitetet, gjemat, vjenë kesh. Pak ashë për unë flasë, i shala këtë dhe korigjoj, a më kuro diska shumë që më prekë, ku e së ne kontrolojë vitin. I shala nuk më preke, një uzatën shoqni e mine, a më një të kushë së njëve. Në vajnë e të bëjë përës privat në muat, më abit, që a kalzojnë, do gjëja qera që së një kalzojnë kamera, se gratë, fmi, do të njëjnë, Ne vinë, ne vinë, zi sa pare kushton një ekskurzion Shqipni. Me parë e çon në xhenem vajzën e vetë. Me qëllim thon vajzë. Me parën e vetë e çosh në xhenem e çosh vajzën. Nëse e çosh në ekskurzion Shqipni. viti i tretë në gimnaz. Me parën tënde e çosh në xhenem. Po pse nuk e ndal shkolla se shumicat e duan atë? Që Allah po çat ashtu na bija. Nëse Do me thënë, a pritni të vjeni fukaralëk që mundësien, Dhe bëhet se vep t'i harojnë, apo Zoti i mojës provoft t'a s'ka. Duhet punë nga rendisht, bas punën, bas bukën, sentë, kur e shojsh, shkoj akshami, shkoj atë Allahu Allah unë arrujtë. Shqipë bukur na drejtojt pejgamberi, e a, a jeni tu e prit këtë? Do me thonë mojnë, sa dë pritë një pa, ti bëjni këto punë të mira. Kjo ma kujton, Hazreti Ebu Sufjanin, radhi Allahu anhu. E kapi pejgamberi e gamëri, a.s. Ditë në shlirimit me E kapi, En tha, en e në thajnë, sa presish ma, e sa nuk dhe bësoj, shu e bu Sufjan? E në aty u binte bu Sufjan, tha, allah, ilah, ilallahu, e thajnë, sh e shedhu e la ila ila la, e shedhu e la muhammedin ato. E në ne tash, e në sa dhe presin be mo të bëjmë veprat mire. E në sa duhet të presa Allahi, e në sa fryma duhet të tjapa Allahi, po t'i bëjsh sesht dhe Allahot, o vla u muslim. En e në qëfar ajeti presin, qëfar mrekulie për Allahot ta la presish pa dëbinder se do pun që ne i bëjmë janë harame darsmat, muzikat, maturat, semi maturat, mini mini maturat, XS small mini maturat, gjion be këto xhamat. Vallahi jena tu shku ditë ditë ma keq. Ditë ditë ma keq. 5 minuta me u vonuaj në zanës në xhuma e bën rrizil. I lan 2 orët e fundit kanë ardhur lodrajit në shkollë. E në kitë kolektivi dalin me nëzanë se të lujnë. Luj, këna që ovda, mu së më pengon. A me në atë gjynafin, lene në gjumat, dale 5 minuta, jo 2 orë, 5 minuta. E mu që këto senden ndë prekin, se unë i kam përjetu këto probleme. Në ta shë e bëjtë të renin hazër për gjallin të për qatë foli. Ose për vajzën të ose për nipin të ose për shmi të tuj. Sa duhet kjo të bëjtë një opinion, be. Gjumaja, shenjë Arsimtare, ai bën e pit ditën e parë, në shtator, orarin ta bëjmë bashk. Të premten ne bëj 5 orë ose 6 orë. Ne soset ky problem, me 2 minuta mohabet soset. nuk e sosim atë. Po më lë Kësha më arsim. E, më arre. Ama edukativo arsimor. Arsim ka atë. Të mëson si të fugis pare. E na jo zanat e ginen më të gijen, a jeni të e pritni, ta shë e kundër të e fukaralekit, të vijeni pasurije e madhe, e në dilni për kontrole, të këtë, fukarave ja thot pejga më beri alesna, të i gjie fukarave, gjie presish, o falenderoja Allah, ban sabër ma, mosu anko, a presish të të bere një pare, në dalish e ti ma papi uve, e nuk do thot se shdo pasa është kështë i keqa. E treta, e u maradon apo pritni ju që jeni të shëndosh, saksalem, a prit një dëni smundje, muf si den, që do t'ju Zoti zotin arut, Allahu me jara, bi kredve na e pshifa jara, ta fërmve, familjarve, e vladve, kojshive, kredve jara, të smundje o gjemat, të hinë një kancer, më brenda mba 7 muje e marri shverse, ka pat kancer, e marri shvers, atër kur kolish gjak, Allahum në arut, ti ka shkatru kitë organet, shkojsh të doktorit, thot vonije, Që e pejgamberi, a e presisht këtë smundje të qkatrojë? Po banë të uve. A e katër të shumë aktuale, tash është në gjemat në ka ndohës njënit, Allahu i dharë sabër e në ati e në familjarë. E u heremen mufniden, apo herem, herem i vajnë në plakje, mufniden që zdi shka folish. Cila smundje? <të> Alzheimer që e themi, apo ndryshe kishë një laf qëtërë. Demen. Nuk, no, uh, si kushin dhe? Ha, skleros, po. Kushtar shizofreni. Ajo <laughs> mund s'ka lidi me pleci, ajo në rrinin e kapën. Ajo, alis më aktuali, s'ta këtë alis më aktuali, s'ta Kjo ishte e katër, dhe apë e u herë e muf një denë, zotin arët një plakje, Allah ti merë mentë edhe zdi shka flasish. Të bi, deri aty a e ka pas provën, në botën qëtër dhe ja logari deri në atë mosh që ka bëjë. Në basa saj mosh e ma, i ka të falur nga në Allahu t Gjelle Gjelalu. Mirë po, aman, aman gjema, sajna tri, sa na punon trunin e kina alat këthje lët, ta preukupëm trunin ta mbajmë aktiv me gjëhet ahiretit, se zakonisht, tregojnë tash, e në doktorët e njerëzit që kanë në përfamilja ashtu, truni kthehesh ka pak sikur në moshën e fëminis, e ne i përmend njerëzit që i ka dash në fëmini, e ne i bën punët apo i kërkon e glen që i ka bën në fëmini. E tash po më korritesh, më lum tash në kocka ose PlayStation klipish 98 vjet kur ti bësh, i shanda klipish Kur'anin, Ilmihalin, Dalim në për internet, unë se preferoja, ja, gjyna lujnë me gjyshen e vetë, talet më i muni, e të qëtë gjyshen e vetë, kiti ka haru, shumë vajtën e vetë se njef, nipin e vetë se njef, ama kur vajnë puna fati, hanë pinë fillim një fund. Shartet e imanit, treftët i shartët e islamit, tak, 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 motor. Se më përmini i kam bajt ato, i ka bo mirë për me ndesh. Kjo ishte, e katër të mduket, e u meuten mujhizen, zotin arut, apo e prisni të vje vdekja pa pritmas, zaten mokë jo si dvje shkoj, e u i dëdxal, apo e pritni dëdxalin, pritni telefonat, laptopat, internetat, në muron fëminin gjemat. Tabi neve jo, elhamdullah, ma, fëmive tonë jamuron fëminin. Definitivisht nuk janë të urit si fëmi normal. Nuk janë të rritë e stakëfyrla, nuk duhet të adhije një dhetë vjeqar, që është LGBT, nuk duhet të adhije një dhetë vjeqar. Kit e dinë, ta është veç e dinë, au stakëfyrla tibistik fa, thujnë, ama jo mo ka hynë tru, kur dhe rritët di duke shumë normali e Zotinare. Që, dhe gjallë, fë shërru gajbin njën të dherë, e na qëfar shërri është ajo, qëfar shërri i humbur është, halja nuk ka dalë, thotë pe i gamberës ama ju në të dherë pritet të dale dhe dhe dalaj. Apo e pritni e u i saate dhe e shtatë, apo e pritni kiametin, do dhe pa të bindemi. U saatu edha wa e merë, ndërsa kiameti është edha. E u ma që ti merë mentë, të trishton. Amo, si thotë, Allahut Allah në Kuranë, gratë shtatë zane, atë momentin, atë krismën e madhe të kiametit, s'ka lidhje, nuk di mujshë, tre mujshë, nëntë mujshë, tëtë mujshë, di lindin fmit e natë nuk dhe diktojnë bile, nuk dhe në gjenë dhe një dhimbje pi të merit masë që në e pa. Hiqë, di fugin pi barku fmi. Allah unë arrujtë. Vë e merru, edhe që një qimë përqinë dë ndodhe, dë vje, dë kaloje, pransesilit njeri kjo dë ndodhe. Edhe ne pinë vorbile mund të ashofim, zotin arrujtë. Pse thash edhe ne pinë vorbë? se si pas suazave normale kështu sa dhe jetojmë ne, me lene Allahut, si pas haditheve të pejgamberit, së ndem brim këja metin e math. Ama këto të vogla shenjat jemi tu i përjetu. Allahu krejt dhe imanin në është pëtër. Hadithi qëtër, Se vadishka? Jo. Hadithi qëtër, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam ekthiru dhikra hadim al-ladhat përmendja më shpesh atë që va ndërpret apo atë që va shkatron lezetet e kësaj bote cila ajo tham vdekja kur ta kujtoj mat më ndryshe do kishim vepru Një prej metodave për ta bërë terbie shpirtin nefsin ato zhurma tek prej brenda është në ditë minimum një 15 minuta ose gjysore me rabdes, këthe ka kibla, të abin namazet duhet 5 vakët t'i falim, no, në no, ka të pa namaz s'ka të shpëtim, këthe është ka kibla, i mbyllish syt, edhe fillojsh ta amendojsh vdekjen. Një që ka thamë për i gamberi alesë. E ne mendoje, në metoda tuja, si dishti, jes mujt, këtë familjarët janë mbleth në bikokën të ndë, dhe kush qanë, dhe kush mërzitet, E thirin doktorin, doktorit thot s'ka çare. Ne kada, kada ka dal të e Izraelit ta marrë amanet. Mendoj këto. Se do t'i vendojnë syt durrët këtu mbi sy. Ne do thon bismillah ala sunneti rasulillah. Do t'i mbyllin syt. Apo do ta fugin mi. Inshallah vdesish ditën, kanë 9, 10, 11 të vije imam i shpejtë shpejtë të bëjë gati pa ndrek të mbrish ma shpet, jo të të trupit me vdek mbramje, deri nesër ndrek, of, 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 duhet frigidera, klimat kallin, aty pa mo kalbemi. Qa që ka vler trupi jo? Ma për dhe vje imami, dhe ta laje gjenazen, pa ku i ti jo i ftofët, Dhe ndje isha ta maskemo gjuhti thuj, oh, hoxho, bëndzefe, bëndzefe, be, bëndzefe, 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 Kret të do gjemat, kret ne dhe i shofim ato, dhe i ndjejmë ama sënë dhe i flasim. Dhe i shoj shokun më të afer, tak e vesh supën atë, të tabuti. Të shonë, hiqë, nuk i përnë a betë në rajën e pak, nuk onë dorën e ati, dhe të shojnë o gjemat, e në muajnë e juve. Dhe pejsin, si e dini, majrë, kitë thujnë majrë ama, me lajqët si të din. Kur dhe në gjojnë matë, rakarako, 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 si rakarako, Vini kësha u drasat, ma shtrembet, ma shto, bolë be lezo dhe një fati hadi, thush, e se në zort jam. Li i drasat. Rak tak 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 dhe të mbyllin, e si thot pe i gamberi a.s. dhe i njoj e krejt hapat, njën sa shkoj e i fundit, e atër ta ke kuptoj se, o, oh, unë pas kam vdek, e në atër vin me lajqet e varit, munkeri dhe nekiri që themi. E ne filon testi, për një jetë që ke thënë gjys ditë ose një ditë, kit ato teste, hoxë ose nërda se kisha test, hoxë ose nërda se kisha provim, hoxë e lash, atë e lash, këtë shkolla, testi, provimi, që provimi vërtet, erth, Pytja e parë, ku ka arsim të armat majrë se i gjithë kalzon pytjet e testit? Ama për frigës madhe më doshta, e ne e dim atë pytja në sëndë përgjigjemi. Men, rabuk, kush është zotë jotë? Dhe dhe ajo pytja. Nëse ke pas halin këtë dynja mirë, kolaj dhe përgjigjemi. Rabbi Allah dhe se. Men në bijuk, ku shohë pejgamberi jot. thot pejgamberi a.s. dhe kese njerës, që kur dhe pysin ku shesh pejgamberi jot, a e njëfshe që këtë dhe, dhe më të regojnë mu me lajqet, a e njëfshe që këtë të da shurë, njeri ma bukur se kjo s'ka pas, asë një gabim s'ka pas, që këtë a e njëfshe, me, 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 me sëndëthose Muhammedi a.s. Zdja bëhe nasip Allahu Gjelle Gjelal. Sa i tha kujtoj e vdekin, se kujtoj. Fal namaz, nuk fale. Hik për gjunajve, nuk hike. E po sta nasip Allahu. Atë e mën të shenë të përmendish në mërë. Ama ke qenë njëri i mirë, kitë që këto që u përmendën, Abdullah i bën omerat, bota e varit të zhëmat e këzistonë, Javën e kalume u përmend me ajeti kerime. Dhe jeti shala e jona një bafë që gjenneti. E në thosë, abla i bënome dhe dan një kruk tashof. ashofë. I gjali i të tofë një se ka vdek, më duket, a më më përmen të mundë për derse. Ose veshë i këti gjematit, e në gjonë të emrin të emprejt të si ka halet. Dhe vinë gjemat, me lajqët si dhe vinë, dhe vinë edhe shpirt në te shuhedave, enbijave, enë evliave. Dhe vje, Imam Rabanin, e ka përmend ki besimi, prej të shofi Imam Rabanin dhe vajrë, zonë, ki e halin majrë. Frigë pak kam asë të ditë, rëj ratë, rat. e ne pak kam betë, e ne pak kam betë, dhe krej se që a metë, ma pa në pretë aty halis një hakikat, një realitet. A usos benën kjo dunja, usos. Po fmi cikëm, cadot cikëm, hiqë më pajtë, ta i la ato me TikToka, me Snapchata, ta i vitin e shpëtove, ama ato pa palesjekën, Allahu kidve. Tash nuk i dihet xhamat. Dënier, tu than prishet, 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 pija sa i prishje del tak një fidan, një lule e rregullon kit çshnin. Nuk i dihet, mund dalë pikë sa i rinis në një hajër shumë i madh. E kanë pyet pejgamberin alayhi salatu vesselam, Ja nebi Allah, në xhami tu mbaj ders. Në xhami tu mbaj ders. Ibn Omeri prapë këtë të regonë, a i shala mod në vijë një vizit, hera e odnavija, tretu përmet tha, e në gjamit e pejgamberi, ali salatu e selam, dhe një burë, pytje, kanë parashtru pythje ato, burat e vërtet, pa kompleks, hiqë, edhin se aji pejgamberi nuk dja prishe, e në me pytë dhe një pytje shumë të thjesht, nuk dja bëazre të jomër, ja e ki gjizdika. Të ne ato kompleks e egzistujnë, fatke që egzistujnë, kemi trema këshu, dhe më nga përqeshin, më mona... Allahu na pastrof shpirtat. Nëse edhe tha, ja nebi Allah, kush është njeri u më inteligent? Kush është më i zgjuar i njerëzve? Dhe kush është më i ndërgjegjshëm i njerëzve? Tha pejgamberi alayhis salatu vesselam, ai që e kujton më shpesh vdekjen dhe ai që përgatitet më tepër për vdekje. Ani linja ato IQ-n ja kanë marrë Einstein-i ti ka dalë çka te ku e dish ti amatis. Ti duhet të jesh atë më inteligjent se ai po ti amatis. Apo njeriu më inteligjent filani, kur u mdulgjen e njerë Merlin Monra. A be hec pejgamberi alayhis salatu vesselam thot hunna naqisatul aql. Grat janë naqis ka kraja. Ka mendja. Ashtu thot pejgamberi. Kjo nuk do të thotë se janë. Nëse tash mund të lindë doni problem shpaj. Ama se arabisht dinë, shqip s'din, <laughs> e thashe në hadithin arabisht, jo, me lene Allahut. <laughs> pa, ma, nuk o ma edhe ashtë. Pegamberi Ale thot po, eni ato janë, ma nuk sanë me akël, me mendje, krasim me burët. Kjo nuk o në nëshmim për ato. Dë thujnë, Allah u këshu ka kriju. Për çat kur na shurdhën sham, do thonë po ndoro se Allah e kshon ka krijuar, ne? Prap ato të dalin plus. Prap ne ha. Mir. Dhe njeri i zgjuar dhe harisi i mençur është sot pejgamberi alayhis salam që kët deri e kësaj dynjas e lan anësh për ta fituar deri e ahiretit. Çe halis njeri i mençur. Është ky. Tema nanzefi në un pak delishëm fani. këtu e përmend edhe atë hadith javën e kaluar e përmendem 25 herë në ditë kushe kujton vdekjen këtu vjen një rjevajet pak më ndryshe, brenda 24 hore thot për e gamberi a.s. dërim gjallet bashk me shëhidët dë se është shëhid a i që në ditë 20 herë kujton vdekjen dhe ka kjo një dua qatë që e thash në filim të dërësit. Allahumme, barik li fil meut, u e fi ma ba'de el meut. Këtë në ditë minimum 20 herë, të të thujmë, unë këtë e thomë, që sa e er rama... A dini kër e thomë unë e këtë, veç kur ka dë një vdekja, atër më kujtojtë, valla i haroj. E në kër e bje aty gjenazën të apën, takë më teket kjo hadith, e në aty shpet e shpet një 20 herë e thomë se për ndryshe xhamat mo as në nxi zemrat në vdekjeve nuk na kujton vdekje në stakfur. Sot i bën Kemal e, i mal Kemal Pasha merr nga Kurtubia. Sot pse thot pejgamberi alayhis salam shpesh kujton ja vdekjen kur normalisht ni muslimani di kish mjaftu ajeti keremja çdo gjallëz dhe shjo e vdekje. Sot po ama zemrat e muslimanëve e njerëzve shumë shpejt rotullohen. Nefsi është shumë dyshman i keq, për el mundohet ta harrojë dhe halis harrohet njeriu. Sa që harrohet ne hoxha. Hoxha si të harrohet ne xhamati. Për çfarë thot ka nevojë për vaze, për shumë derse. Ders duhet hoxha sa më shpesh në baje derse për vdekjen. Ma pa edhe ti zbukuroje pak fjalët. Nëse duhet pak edhe ta trishtoje xhamatin, Se ta mbaje më taze aty, më freskët në tru. Lexoj dovën e xhenazës, dovën e hatme, le bi hormeti qiraat el Kur'an, el Fatiha, ul bu shko. Jo, nja 5 minuta xhemat stop. Pse i na mblesu hatme për kë? Për merhumin. Tamam, ai tash një ders për vdekje. Jan zhduk këto o xhemat, jan zhduk. Për çat ne nuk rregullohemi, nuk për përmirësohemi, Në ndodhin vdekjet, vdesin, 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 as një mësin. Pse? Ders nuk mbajt. Thot, ma shpesh duhet ders për vdekjen me unë bajt. Dhe me këtë hadith dhe mbarojmë, se shumë mbaron edhe, tema, ama këtë i shalat ta bëjmë gjema. Këtë ti premtojmë Allahut se qim nabonin asip këtë ders të ngjëmë, atër që këtë që lezojm, të dhe lezojmë ta bëjmë. Dhe bëjmë i shalani. Kusham kolla jo. Anë u bejë bën kapë, radi anhu, kësë abi, të regon. Pegamberi a.s. Kur kalon të një treta e natës, ka ora 10, 11, 12 e natës, ka me të fekale dhe thoshte, do me thanë të nga shtrati, dhe dilte të gjamia, ose të pragu i derës, dhe që këshu bërtiste. Ja ju hennasë, pi filmit Hazreti Omerit e dini këtë skenë. O ju njerës, u dhëkurullah, përmen një Allahun. Neve me bo këtë, e ka nëmë këtë, ka rëshitë. Sunneti pejgamberit Ali Sallallahu Alaihi po, nuk e ka pas kuishi dimçen, apo unë e kam dimçen kuishi. <laughs> Duhet të kesh kujdes. Shef, o ja, e nas. <laughs> Thysh, valë, dim që ja maj, maj kuptu shë mund tje. Ja. Veç kjo të ma kujtonin njëse se e zani i sabaut, si kur e banë, këtë vazife, këtë detyra, po. Mirë po, me dal një njëri me uanku, hojo, ullja be pak zanin e zanit. A o problema jo. A ka kësha u njerës? E në unë një mështë. E në mund pëngon mikrofoni. Nuk më pëngon e zani po ja çalla në pengon. Ziu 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 ato zhurmat në pengon. Se si e si ne musliman bëjm alarme apo do zgjohen. Hele, këtë kam problem me tetovën me këtu, me këtë xhami se kam në Stamboll e kisha kat. Ishte medresi ajon me një rrugic që këshu e hol, si tunel, e ne gjamia javu sultan selim, kush ka qenë në Stambon. Minarje e mështë, mikrofonin atë autoparlantin, Drejt e kishte që këshu, si me në hynë dhomë që se ka rruga jonë, në dërtesat e gjata në tunel, si me qenë. <të> po, e në veç kur dë niste, Allahu Ekber, Allahu Ekber, si me ma thirë që këtu e zani në veç. E muslimanit, moja Mu jabon këtë e zjetë. A di si të qoëshim në masa, bo, trishtojshim në plastet tamë, tha. Po në këtë nuk e lipën pejgamberi, a.s ama gjamia e hoqës tem ku ka qenë 33 vjet imam, shkojni, keni qenë, sot e kësaj dite, pa mikrofon, thire të zani. A u kuptum të për Përqat më moja, dopsojmë halama te për njerëzve imani, sa i ndoshta s'ka bo njët hitë zgjohet në saba namazi, fmin, e në tja zgjohet shfmin, shqyqir, sa e zhut gjumi, sa, u minë, ba, me atë zvushnikin, dritë në vesh, shumë duhet me patë kujdes nesi, mjusliman gjemat. E mikrofoni është për zaruret. Zaruret i thujnë për më pun, tja zakonshme, me dhe me kësikje që tërqare, përdorish mikrofonin e natë muja qitë lëngin. Bane një za kështu optimal, sa në mos e i pengoj askujt, e në Allah vë këbër, Allah vë këbër, me za sa ma të qetë, si do mos sabaj. Po, alarmin e më nështë. Ai nuk ka nuk ka poenta e, e zanit ta çosh pijumit atë që nuk e ka bën një zgjohet. Mu. E unë zati an kombo alarmin e trishtojte mu, thon kët duhet inshallah ta kemi parasysh me u anku dikush mos paragjikoni. Jo islamofobi shkavi se jo. Nuk e di çfar halli ka. Do shtë e ka fëmine së se nëse e ka shtinë, gjumë, lau një mikrofon, të shohet, hele tash ma problem, ma para minarja ka qenë e nalt shpijat, kanë qenë tulta. Tash kur e kia u vlan katin e 4 5 banesën, e ne kur vjen paralel me mikrofonin, pra si me të bërtit në vesh dhe kush bëhet. Ne këto mos i keq kuptojmë anë. Se a i pengon e zani, anë e halisti e zani, atë e mbitën a 15 muezina, e ne bërtasim sa ma Nëse e ka njetin për të nëndali e zani, na ju qeter punë, ndryshe mire mi vesh. Ndryshe mire i vesh. Ama musliman kujshi, si e si vajnë gjami, ta fali e sa vajnë, a i nëse anku, më i thuj, e a ja kjen e falen, haqia në anku, atë jo është. Mirë, dhe pejgamberi alës në më këshu, bërtit i tha, o ju njerës, kujtonja Allahun, gja e ti rajife, të të beu her radifeh. erdi rajifeja, që dhe ndjekë atë radifeja. Rajifeh, do thotë, fryrja e par e surit, të bëhu her radife dhe ndjekë atë, fyrja e dytë e surit. Gja el me utu bima fi ha, fi hi. Ka ardhë dhekja bashkë me atë trem, me atë problem të matë që në pretë. Vdekja ka ardhë. Sa në do shte, ja dikujt i ka ndodhë dhe një vdekja? Ja, ka ardhë. Na i ti me ka ardhë, shdo njëri deshjo e vdekjen. Ka ardhë vdekja. Një realitet që së ne mohojmë. Ajo është në mesin tonë. Gjajl me u të bi ma fi. Dhe u bejmë në kjabi me sigur i është gjuhë dhe i është afru pe i gamberit i ka thënë një ja resulli Allah. Ta tamam, une zgjohem e përmendja Allah dhe lutem në këtë sahat ti që na zgjove. Mirë për po une, u këthiru salat e alejke. Unë e shpesh të dërgoj dhe salavat e ty gjema që këtë ta dëgjojmë mire ne? në, të bëjmë njetë që këtë ta bëjmë për izatë Allahut. Unë e shpesh dërgoj salavat në bitë fekeme gjalu lekemi në salati, sa të ndaj nga duaja ime për salavatin të, do me thënë, sa të qojë salavat, pe i gamberi a.s. nuk e përcaktoj, tha ma shi, te, sa të duash dërgo salavat, dhe thot ky, un lutem, ta shtemi një orë nëse lutem, e ruba, një të katërtën, njëste pes minuta atër, vetëm, es salatu wa s-salamu alaikum ya Rasulullah. Ose Allahumme salli ala për po, Muhammedin. Një të katër të ndendaj, du me thënë nga lutja që e bëjmë bas namazit, apo lutemi, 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 atër një të katër të ndendaj vetëm, es salatu wa s-salamu alaikum ya Rasulullah, es salatu wa s-salamu alaikum ya Rasulullah. Thot pejgamberi alaihissalatu wasallam, "Ma shite, sa të dush tash." ama nëse e shtojsh, dhe jetë më hajer për ty. Për të mirën të ande dhe jetë më shumë, mu të më përmendisht se sa të lutesh. Thot atër po gjysmën e lutjes të ndaj për ty, jarësullat, gjysore atër vetëm, e salatu e selamu alejkë, jarësullat. E salatu e selamu alejkë, jarësullat. Thot, sa të duashtash, ama nëse e shtojsh, dhe jetë më hajer për ty, atër tha 2 të 3-ën, ja, Rasulullah. sa i vejnë 75 minuta. Nuk, no. 45 minuta me futbalin, që 90 minuta me ndo vaso një salë. <laughs> Nese, gjerdet në dhe 45 minuta, ja Rasul Allah, tha, sa të dush tash, ama nëse e shtojsh, dhe jetë më hajer për ty, atë e u bindë, e kuptoj mesajin u bejë i bankjavi. Tha, e gjallu leke salati kulleha, a krejt lutje të i bojë me salavat për ty, ja Rasul i dhe në tuk fa hem me ke. Atër, qaj salavat, dhe të mjaftoj e ty për këtë se kletë të qiki. Wa ju gëferu leke, dhe mbuke, dhe dhe të falen këtë gjuna që qiki. Dë njerë në ndodhë, zdim si të lutemi, në abosh prej, zdim gjitë lutemi, salavatit në gjitë ju. Ama jo një dy a tre, pak ma gjatë. Pak ma gjatë se sot pejgamberi a.s. Salatu e kur dërgohet salavat më vjen mua ajo. E nëse të vjen salavati, nëse i shkon salavati jot, i shkon në sekleti jot që Sa jo me lajqe që të përmendën ty me emrin tant, dja përmendë edhe sekletin ti që e kje. E në pejgamberi al-Islam gjenë me dinet lutet, lutja e pejgamberve pranohet, e në sekleti jot, largohet. Këtë ta provojmë gjemat, këtë ta bëjmë. Prapë ma mirë dhe jetë, komplet, hiqë mos u lutë për viti. A më jo, bo unë e du të ashtë një kësmet të kajrit. Salavat dërgo, maj maj ra dhe dale. Duni e vlat të kajrit, salavat dërgo, maj maj ra dhe dale. Vajza, maj maj ra dhe dale. Në dulem për kontrol e fmi, se një këmë bajmë kontrol. Salavat, pejgamberi a.s. Kujet ishtë di dale në ndër. Si dhe e kape një dashurie e vladin tanë për pejgamberin a.s. Salavat, pejgamberi E sa buku e kur në pesin pytje për pejgamberin a njësin. Halal u gjitha e tiktok, i snapchat, i ajo kjo, prapi kujtojt pëjse për pejgamberin sa njësin. Kam një dy vajza ma kanë përmend, i kemi pa në nëndër pejgamberin a njësin. A i pejgamber dhe shpëtoj be calsore, ra. sa së sa dusht e shetanat dhe gjallat le mundohen të qesin pjude. A i pejgamber, nëse nana jote, baba jote, dhe i lidhet forë salavatit. Allahu me salli ala sejdina Muhammedin wa ala sejdina Muhammed. Ai pejgamber dhe vjet në shpëtoj. Enën këtë botën e në botën qeter, në bojt që faqë i Allah. Dhe kjo thot, i bën kemal pasha thot, unë nuk e thonë. I njën shumë një hadithi kutsije. Hadithi kutsi kujt i thushim? Pejgamber thot se Allahu ta ka thonë. Allahu ta thot, men shëgë lehu dhikri, dhikri an mes eleti, a tajtu e fdale ma uti e sa i Kush preokupohet non stop mua të më përmende, thotë Allahu Gjellë Gjellalu. Dhe Edhe nuk imbetet asë një vakët për kërkesat, o zot, që këtë majhë, që këtë majhë, tu e përmende Allahu, në ditë 5.000 herë, la ilahe pes mjer, Allah. 5.000 herë, Allah, 10.000 herë, la ilahe Allah. Këto ka njerës që i bëjnë gjemat, në ditë 5.000 herë, la ilahe illallah, në ditë 5.000 herë, Allah, ka qenë regull për mu që të pranojmë në atë medrese. Elhamdulillah, më mësun, oh, yeah, 5 mjërë ditë, thëmë Allah. U, 5.000, 5 shumë duke, ja, yeah, 40 minuta, 45 minuta. Valla i duhet ndajmë 45 minuta për Allah. Ma pa thot, po së mbet va këtë se puna jo kjo mësimet, po unë si e si dja japë mirën e asaj që ato qërët lipen, e nësë përmendin mu. E thot tash, pejgamberi a.s. ka një hadith, të khallakubi akhlaqillah, Siluni si lunisi, Allahu Gjelle Gjelaluve. Bëndi kusht 5 milion gabime, ja falë. Jep edhe një shancë. E në pejgamberi ka qenë këshu. E tash Allahu Tala ta nëse thotë kushëm përmend mua, unë djabë matë majrën e asaj që dhe liptën fakt, e në pejgamberi që me ka këtë sjeldje. Ne kur dhe përmendin pejgamberin ma shumë se lutje tona, se si ishte tema para dyjave, sakrifikojsh për vlaun musliman, se sa për veten tande. Nëse për një musliman thjesht, e lash atë mirën tande, të jasos i shpunët, vlau të antë musliman, para me ndo pejgamberin a.s. I lash lutje tu, ja shëndetin, ja rabi shëndetin, e vlati, kësmeti puna, risku, ato i lash anësh, e salatu, wasilame, aleykir, allah, salatu wasilame, njëci japo, teper, e salamu alaike, ja rasullullah, salatu e salamu alaike. Njëci Allahu të ala sidë në japë e ma tepër, e në pejgamberi a.s. Dilutet Allahut që i njëti Allah të në neve së kletet, qederet, problemet që i kemi. Allah u jush për vleft, për gjdo uh, hap që i keni ba, ta shifni pejgamberin në andër, e vlatët dë vëndzjet, halisi i bën omera, si u bëj i bën kjabat, që u ka interesu që ka ka bo pejgamberi, ale i shulatu asina. E në nga kjo sistemi i dejallit dëvaruje, që i shallak, neve në duke si utopi, apo një ditë ne dë reagojmë edhe dë mund të ndalim një koncert të shejtanave, isha la fmi ton at dit e përjetër. E ne dhemi dhe një plak shumë e baston, e ta, ta, elhamdulillah, të o, haqji, e elhamdulillah. Halal të kofë me haqji, nësë kimi kanë bura, ju dulet bura, isha Allah të i një bëvenë në besa dhe tonë. Wa akhiru da'wana, en elhamdulillahi, rabbil alemin, el-fatih. Al